Ditën e nesërme, opozita do të zhvillojë një protestë në kryeqytet. Ajo i ka bërë thirrje qytetarëve të gjithë rrethëve që t'i bashkohen këtij tubimi, i cili do të kulmojë në orën 11 përpara kryeministrisë. Por a është e drejtë kjo protestë? Qytetarët dursak mbajnë qëndrime të ndryshme, por dikë prej tyre nuk ka arsye për të protestuar. Të pyetur nëse do të bëhen pjesë e këtij manifestimi, përgjigjen shkurt: jo. Pjesë në protestë nesër? Jo. Pse? Jo, s'ka. Jo. Po përse? S'kam. Po në mirë opozitat që proteston? Jo, jo. Ndërsa në këndvështrimin e një pjesë të qytetarëve, të pyetur për mikrofonin e radio-televizionit Adrianet, ndonëse është e drejtë të protestosh, nuk do të jenë pjesë e protestës drejtuar nga opozita, pasi siç deklarojnë ata vetë, e kanë humbur besimin te kjo klasë politike. Do merresh pjesë në protestë, nëse do ishte një ekip që s'ka qenë politik dikur, nuk ka qenë ministër, të bëhet prap ministër. Unë protestë do morë pjesë, po do morë sikur duhu, jo sikur duhu në to politikantë. Si për shumë do një? Unë do morë protestë pjesë, që i bodhë ma e vodhën e përptuën këtë popullë. Protestë opozitës, ajo është bënë mirë, po të bodhë në kuvend. Se ato janë 120 vetë, edhe paguhën nga popullë, ku thanë edhe duhet i shërbejnë popullët. Në optikën e shumicës të qytetarve, kjo protestë është e vetëm zgjidhje, pasi kjo qeveri duhet rrëzuar. Do merrni pjesë nesër në protest? Po. Do merrni nesër pjesë në protest? Jo, unë nuk jam këtu, jam në Itali, po me gjithë edhe si të shof, nuk dihet. Po mirë, si e vlerësoni protestën? Bën mirë? Shumë të mirë, bile, që shkëllqysh me fare, gjithë duhet shkojnë. Shumë mirë, të janë thëmi të unjit ati gomare gjatë, shumë mirë. Po, po për mendimin të esën? Edhe unë ashtu të them. Ju do merrni pjesë? Po patjetër. Shumë mirë bën, s'ka më mirë. Ju do të merrni pjesë? Patjetër. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se gjatë kohës që do të zhvillohet protesta e opozitës, do të jetë në Vlorë në aktivitetin Bashkia që duam.